Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme dhe nderimin më të madh për ju, qendrestarët dhe qendrestarët e pamposhtur të kauzës së drejtë, të lirisë dhe dignitetit shqiptarëve, të interesit kombëtar të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Një përshëndetje të përzemërt kam për oratorët që nga kjo platformë me guxim përcjellin të vërtetat e mëdha që fshe censura e egër e regjimit të Edi Ramës ndaj zërit ndryshe, ndaj të vërtetave therse dhe të hidhura. Të dashur miq, protesta e 11 korrikut është protest për thelbin e lirisë, për thelbin e dignitetit njerëzor, protest për rikthimin e votës së lirë në Shqipëri. Historia e njerëzimit ka faktur se vota e lirë është mekanizmi themelor i shtetit ligjor, i barazisë para ligjit, i lirisë së tregut, i zhvillimit dhe begatimit të një vendi. Kombet që nuk kanë patur votën e lirë kanë rënë në abiset e historisë. Kujtoni pak se kur am ne në 26 vite diktatur në cilën çdo 4 vite shkonim te kutitë e votimit, por votat i numëronte partia terroriste. Rikujtoni pak cila ishte shkalla e tetërsimit njerëzor nga kjo diktaturë dhe mjerimit ekonomik, por ata të cilët kanë patur fat në martë mos përjetojnë atë kohë, letë ndalen pak vetëm në këtë 10 vjeçarë të sundimit të rilindjes dhe Edi Ramës. Besoj se për çdo njeri që i thot liris liri, dignitetit njerëzor dignitet, të cilët s'mund të ekzistojnë pa votën e lirë, e ka të qartë se votat e tyre i numëroi Edi Rama me terroristët e tij elektoral, patronazhist, aktivist, se votat e tyre i numëroi Edi Rama me bajrët, avdylët, ndokët, rajat, mafjen e të mërshme të drogës në Shqipëri dhe në botë. Besoj se çdo njeri e ka të qartë se votat e tyre i numëroi Edi Rama duke degëtisur në qindra kilometra largë qendrës votimit emrin e atij që mendonte se voton kundër. Të gjitha këto janë një obligim i madh për ne,
ja një detyrim i madh për çdo demokrat e demokrat. Me 11 korrik, kudo që të jetë, të ndodhet në shesh, në protest, në betejë, në betejë për fitore, në betejë për votën e lirë. Demokratë e demokratë, 11 korriku, është protesta për disa të vërteta të hidhura, por të vërteta që presin zgjidhjen nga ne dhe jo anashkalim. Për se cilin prej jush, për çdo qytetar të ndershëm, duhet marrë fund iluzioni se ka zgjedhje me Edi Ramën. Duhet marrë fund mashtrimi se ka zgjedhje me Edi Ramën. Me Edi Ramën nuk ka zgjedhje. Vërtet, një grup njerëzish marrin ndonjë mandat, kurse popullit opozitar i mbetet poshtrimi, i mbetet mashtrimi, shkelmimi e tjetërsimi, i mbetet rrugë vetme të largohet nga Shqipëria. Në këtë kontekst, ftoj çdo antar dhe antar të Partisë Demokratike të ngrihet lartësinë e detyrës së tij, lartësinë e misionit të tij, lartësinë e detyrimit të tij, për të rikthyer votën shqiptarëve, për të rikthyer votën me çdo çmim, për të rikthyer votën me çdo kusht, për të rikthyer votën si kushtin gjitha kushteve, për të rikthyer në Shqipëri demokracinë, shtetin ligjor, dignitetin e qytetarëve, shpresën dhe të ardhmen e tyre. Demokratë e demokratë, ne faktuam këto dy vite se vërtet është busulla jonë, se për të vërtetën jemi të gatshëm të përballemi me cilin do që kërkon të na shes mashtrimin për të vërtet. Se për të vërtetën, për votën brenda nesh, i faktuam mbarë botës, se askush, s'mund da caktoj ne, kryetarin, përveç votës së lirë të demokratëve. Arritëm në një betejë të dhimbshme por epike, të ngrihemi nga kneta ku ishim të zhytur dhe ku kërkonin ta zhysin dhe më shumë, dhe të jemi partisë sovrane e vlerave të lirisë, e vlerave europiane, e shpresës dhe të ardhmes. Por këte nuk e bëm vetëm për vetën tonë, jo kur. Këte bëm pas gjithash dhe mbi gjitha për të gjithë shqiptarë,
e bëm për Shqipërinë. E bëm për të mbjellë shpresë dhe besim në rrugët, sheshet, qytetet, fshatrat, luginat, malet, brigjet e këtij vendi për të kthyer dashurinë e shqiptarëve ndaj Shqipërisë, për të kthyer dinjitetin e shqiptarëve ndaj dhe duhet kuptojmë, të dashur demokratë dhe demokratë, se betejë e madhe është për para, se 11 korriku është proteste e protestave tona, se me 11 korrik dheu duhet të dridhet. Demokratët, opozita, faktor shumicën. Do mjerohen ata të cilët mendojnë se mund të mposhtin popullin opozitar. Miqtë e mi, një 10 korriku është protest, mos binje civile për vetë ekzistencën e këti kombi. A do të dalim ne në fush betej për të përball me pushtuos në egër, me armiku në egër, që po përzën shqiptarët nga Shqipëria, që po boshatis sa asnjë pushtues tjetër këtë vend të bekuar, apo do bëjmë sehir dhe do bëjmë qaramanin dhe do besojmë mashtrimin se me fjalë Edi Rama largohet. Jo, miqtë e mi, kur asnjëherë një pushtues nuk është larguar me fjalë, është larguar me dajak dhe vepra, është larguar me sakrifica. Është larguar me sakrifica. Liria kërkon sakrificë. Vota e lirë kërkon sakrificë. Digniteti kërkon sakrificë, interesi kombëtar kërkon sakrificë. Në shesh të dalin ata djemë dhe vajza, burra dhe gra, të betuar për sakrificën, të betuar për fitoren. Çfarë don? Shtoni pyetjen. Çfarë mund t'i bëj ky armik, ky pushtues, i shpifur, i egër, antishqiptar, gjerë në palcë këti kombi dhe këti vendi? Çfarë mund t'bëj më shumë, se sa me vjedhjet e ti, të lërë me 1 dhe 2 vakte në ditë, në uri, 18% të shqiptar, fëmijëve shqiptarë, kurse familja e tij të fryj kontot bankare me studimet dhe projekte që e shoqja bën për fëmijët shqiptar? Çfarë mund të bëj më shumë, më keq? Edi Rama për shqiptarët, se sa të lërë. Mire e mina të smurë me smundje të rënda pa ilaçe, pa aparatura, se sa të kryjnë krime kundër njerëzimit, duke i privuar për 3 vite 600 vajza dhe gra nga radioterapia, brakioterapia,
çfar mund të bëj më shumë? Edi Rama ndaj shqiptarve, se sa me antimasat dhe vjedhje që bëri, të përcjell në atë botë 20.000 shqiptar, 100% më shumë se në Kosovë, 100% më shumë se në Maqedoni, në një nga 3-4 vendet më të larta në botë. Çfarë mund të bëj më shumë kundër jush, të dashur qytetar, se sa për 8 vite turrokullis nga vendi me rrogat më të larta në rajon, në vendin me rrogat më të ulta në rajon? Çfarë mund të bëj më shumë kundër jush, se sa të zhduk 130 milion euro të djegësit e Tiranës, panam, panishan, të japë një mas tjetër let emoluentet korupcionit dhe drogës për të marë për vete 30%, të ndërtojnë në Shqipëri shtetin, narkoshtetin e parë dhe të vetëm në Europë? Çfarë mund të bëjmë atë për ky? Se sa të korruptoj shef në kundër zbulimit të Shtetet të Bashkuara për New Yorkun, te FBI, dhe sot i paftyri niset për New York, për Washington, për të marrë pjesë në summit të NATO-s. Ai ulet aty si kryeministri damkosur për korrupsion, si njeriu që i ka korruptuar, njëri nga njerëzit më të besuar Shteteve të Bashkuara, cili do që të takoj, ju garantoj se një takim dhe balavashim e pret edhe me McGonigalin e ti. Po, po. Nuk është Amerika vetë me George Sorosit dhe mafjes së ti. Amerika është e ligjit dhe vlerave. Dhe Amerika nuk mund të mposhtet kur nga një mafje pa shpirt që bëhet parzmore e njeriut që i rekrutoj, i korruptoj. Një nga personat më kryesor për mbrojtjen e saj, miqtë e mi, 11 korriku është një protest e të gjithë shqiptarve, për të cilët pa drejtësi nuk ka liri. Shikonin çdo ditë të shpërfytyruarin, pengun, Altin Zamani, ky mercenar në krye të organizatës kriminale, kërkon një vit burg për gjykatësin që kishte 60 metër katror banes të golem të pa identifikuar, dhe këtu nuk justifikoj asnjëri për asnjë metër katror. Po zotëria e ti me 3 apartamente, po dumani me 3 apartamente, duke la parat e pistat krimit që ka përfituar. Si bëri parat për 3 apartamente? Ndaj dhe i rrin pengi e dirams. Ndaj dhe i firmos sot 21 mandate dhe i ka përdin me turm të nesmen si kur nuk janë. Ky peng është dhe peng Mars, ban peng gazetar, sulmon gazetar të cilë t'i nxjerrin ftyrën në shesh ati. Vazhdon presion dhe terrorin ndaj Elton Qynos, gazetarit guximtar,
që publikoj dosjen e shitur nga Dumani për vrasin serial Dumani. Miqtë e mi, a keni dëgjuar ku në bot përveç se me këtë mercenar se ai po jeton, kush nxori sekretin në një kohë kur ai nxori sekretin vetë bashkë me bashkëpunëtorët e tij? A ka drejtësime kriminale? A ka drejtësime qesharake se kjo? Ky tallet, tallet sepse është mercenari Edi Rams, sepse zbaton si lake urdhat e tij, sepse nuk hap dot asnjë çështje për kundrazi. Përpjekjet tona për të hapë çështje me Edi Ramën përfundojnë të gjitha në dosje kallp nga Altin Dumani. Ndaj dhe shqiptar kush i thot veti, kush i thot të drejtës e drejt, në këmbë dhe në betej, në betej dhe vetëm betej, për triumfin e të vërtetave. Orë, në ndajnë nga ora jonë, 72 orë, në ndajnë nga ora e fitores. Ndaj dhe u bëjthirje, të gjithë në këmë, të gjithë në shesh, të ejten, në ratet, fitore, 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 rovë shiu, rovë Shqipria.